Në një kohë kur në Shqipëri po vëllon debate për portin e Durrësit, Bashkimi Evropian ka marrë një vendim ekstrem në lidhje me financimin aktual të portit. BE ka anuluar një grant për 28 milion eurosh, vënë në dispozicion nga Fondi Investimeve për Ballkanin Perëndimor, dhe kjo është bërë zyrtare, po nga vetë faqja zyrtare e Western Balkan Investment Framework. Në përshkrimin e projektit në këtë faqe, investimi financuar nga BE do të mundësonte rritjen e kapaciteteve përpunuese të anijeve, rritjen e thellësisë së projektuar me qëllim ankorimin e anijeve me tonazh të madh, si dhe do të rrisë ndryshmërinë e Kalatave për tonazhet e larta. Por nga foltorja e kuvendit, zëvendës kryeministra Balluku tha se anullimi nuk është surprizë, pasi ka qenë kërkesë e saj që përpara 3 vitesh. Kredin e BE-s kam kërkuar unë me shkresë anullimin e saj me përgjegjësi të plot në vitin 2019, kur nuk flitej fare për projektin e Muhamet Alabarit. As e dinim që do vinte një ditë që porti i Durrësit do kishte interes nga investitorët e huaj për të zhvilluar në mënyrë turistike. E kam kërkuar unë në 2019-ën që kjo kredit të anulloj, pasi t'ju them arsyen dhe e kam të zhvilluar teknikisht nga ekspertët e Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë. 28 milion euro kërkoheshin të merreshin kredi nga Bashkimi Evropian për të rritur kapacitetet e General Cargos, pra për të futur në portin e Durrësit më shumë shymyr, më shumë çimento dhe më shumë grur. Kam kërkuar unë anullimin sepse nuk ishte sesi Republika e Shqipërisë të merrte 28 milion euro për të forcuar Kalatën 1 dhe 2, ky ka qenë skopi, sepse nuk bënte më asnjë sens ekonomik dhe teknik. Balluku refuzoi akuzat e opozitës se porti në Porto Romano do të kushtojë në vlerë të 2 miliardë dollarëve. Mos ju referoni shifrave të Sali Berishës, i nxjerr nga koka, ju e dini më mirë se unë. Nuk ekziston ky lloj kuotimi për ndërtimin e portit të ri. Do t'ju a them unë tani, pasi ka ardhur para pak ditësh, se sa kuotohet ndërtimi i portit të ri, i cili do të ndërtohet me kapacitetet e autoritetit portual të Durrësit, sepse e ka këtë detyrë që të zhvillohet, gjithashtu edhe me mbështetjen e buxhetit shtetit, sepse është detyrë e këtij shteti që të modernizojë infrastrukturën detare. Dhe kushton 390 milion euro. Dhe do të bëhet sepse nuk ka më mundësi akomoduese porti i Durrësit dhe nuk mund të investojmë në zemër të një qyteti për infrastrukturë portuale. Duhet të shpërngulet në një zonë tjetër, në një zonë industriale, aty ku ka 60 hektarë të disponueshëm për të ngritur këtë zonë ekonomike. Aty ku do të kalojë hekurudha që do ta lidhi me Prishtinën, hekurudha që do ta lidhi me korridorin e 8 pra Maqedoninë e Veriut. Por kreu i grupit parlamentar të PD-s, Enkelet Alibeje, ka shtuar akuzën ndaj Balluku, duke thënë se shteti shqiptar del tërësisht me humbje nga ky projekt. Në fakt, tha 390 milion. Pavarësisht ata të cilët janë ekspertë fushës teksa thonë që nëse studimi është 10 milion, atëherë, shifra i bie të jetë si pas ekspertë, jo si pas meje 1 miliard. Me gjitha të, pranojmë që është 390 milion. Dhe një logarit thjeshtë, ja sugjeroj ta bëjnë gjithë shqiptarët, aritmetike thjesht është. Do të thotë 400 milion euro ne ja falim për shkak të truallit. 160 milion ne ja falim për shkak të taksave. Të thëna nga këta, 60 milion ne ja falim përsëri për shkak se nuk marrim në ndërtimin që shkon për banesa sociale, plus dhe 390 milion të tjera, po marrë çfarë ministria tha. Dhe në këmbim çfarë marrim, nëse ndodh 280 milion euro. Ndërkaq, anullimi i projektit që rezulton se është kërkuar nga qeveria, vjen pikërisht në kohën kur parlamenti pritet të kalojë këtë të enjte me procedurë të përshpejtuar, marrëveshjen për projektin e ri për transformimin e portit të Durrësit. Ashtu si javën e kaluar, garda e rrethoi përsëri foltoren e kuvendit. Kreut Partisë Demokratike ju ndërpre përsëri e drejta e fjalës pas replikës me Taulant Ballën dhe akuzave që kreu i Selis Blu hodhi për ndërtimin e portit të Durrësit. Në mbështetje të Berishës u ngritën edhe deputetë të tjerë të opozitës, teksa kryeministri Rama qëndroi pashqetësuar përballë këtyre akuzave dhe tensioneve me të cilat nisi enjtja parlamentare. Jo, nuk ka të drejtë për replikë. Jo, të lutem. Hedhim në votim.
por duke përsëritur të njëjtën gjë si herën e kaluar, Berisha e vazhdoi sërish fjalën e tij live nga Facebook, duke akuzuar kështu dhe Taulan Ballën si porositësin e vrasjes në Elbasan të avokatit Ravi Gurra. Vrasjes, ai nuk ka vend në parlament. Shkoje përgjigju dëshmive për vrasje. Shpirti i avokatit Ravi Gurra kërkon drejtësi dhe ti e akuzuar se ke porositur vrasjen e tij. Ndërkaq Ballë jesh kundër përgjigjur Berishës duke quajtur atë si një partner të birucave, që ka filluar të bredhi dhe të njihet me partnerët e birucave, të vi këtu dhe të bëj pisë sa herë i jepet mundësia kuvendit, duke shkelur rregulloren e kuvendit në mënyrën më arbitrare të mundshme. E para, vendimarrja për të përcaktuar kohën e debatit është ekskluzivitet i konferencës së kryetarëve sipas nenit 28, paragrafi 3, dhe sipas nenit 48, paragrafi 3. Kërkes për procedur nga përfajsuasi i botës për teme që sa po erdi mori fjallën, nuk pati i zonja kryetarë, unë nuk gjova asë një kërkes. Debata është përnisi dhe mes deputetit të partisë së Lirisë Petrit Vasilit dhe Taulan Ballës. Koha e votimit nuk vendoset mirë të jashme, mos u çmendni deri në këtë farpike. Jo, nuk e vendos sirika, e gjithë opozita në blok është nuk e pranon, nuk vendos një krah se sa do votohet, sa kohë do të flitet. Nuk e vendos një krah. Binduni për qendrën shtetërore të ditës, për ta futur apo mos ta futur, po, keni drejt votohet një projekt kundër. Nuk po futet. Mirë, dakord, u mor vesh, mos e thoni 6 herë të njëjtën gjë se kuptohemi. Por në fund të këtyre debateve dhe lirimit të foltorës, një përgjigje kishte edhe kryeministri Edi Rama. Ku tregtohet krom? Në zemër të mos flisni nga vendi. Kululzojnë si përfajt e ndryshkut dhe ku kalben mjetet e vdekur a lundruse, ku shtrien mira metra katror, ferra dhe ndryshje. Dhe qytet turistik, kur dëgjon ju dhe shikon këto pamje, e kupton pse jeni shqetësuar. Ju jeni fiks si këto. Një port ku vinçat e kohës e ri këta demrekës e kanë kaluar me kohë dhe moshën e pensionit. I shkreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar këtë të mërkur pas si Berisha e akuzon atë se administratori kompanisë sekunatit të tij, Oltiano Xholli, vijon të jetë në punë edhe në kompaninë që pritet të marrë portin e Durrësit. Por Basha ka publikuar një dokument nxjerr nga SHKB ku evidentohet qartë se më 13 korrik të vitit 2021, bordi ortakëve të kompanisë sekunatit të Bashës ka vendosur largimin e Xhollit nga pozicioni i administratorit. Vetëm 3 ditë më pas ky shkarkim është reflektuar edhe në regjistrimin e SHKB-s. Basha e akuzon Berishën si gënjeshtar, pasi sipas tij është veti përfshir. Arsyeja pse non grata gënjen dhe shpif publikisht është që të heqë vëmendin nga ky fakt. Ai dhe oligarkët e oborit të tij janë të zhytur kokën këmbë në aferën e portit të Durrësit, dhe jo vetëm aty. Ndërkaq kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha tha të mërkurën se Basha dhe Rama kanë shkrirë aksionet për t'i bërë gjë më shqiptarve. Një popullsi në plakje vuan nga një barre lartë e sëmundjeve të cilat kërkojnë financime më të lartë. Plakja e shpejtë e Shqipërisë do të vërë sistemin shëndetësor të vendit përballë sfidave të vështira financiare. Organizata botërore e shëndetësisë në programin e ri për Shqipërinë deri në 2025 vuri në duge se promovimi i shëndetit dhe mirëqenies do të kërkojë që Shqipëria të trajtojë pasojat e plakjes së popullsisë dhe ngarkesën e lartë të sëmundjeve infektive. OBSH lajmëron se rënja e popullsisë së shoqëruar me plakje të shpejtë rrezikon qëndrueshmërinë financiare të pensionistëve dhe invalidëve dhe kjo ndikon negativisht në shëndetin e tyre.
Nga 2010 në 2019 një gjatësia në Shqipëri u rrit me 1.6 vjet, duke arritur në 79.9 për femrat dhe 76.2 për meshkujt. Për të dhënat janë ende dukshëm nën mesatarën e BE-s, ku femrat jetojnë mesatarisht 83.8 vite dhe meshkujt 78.45 vite. Në të njëjtën periudhë numri i popullsisë së Shqipërisë ul mesatarisht me 0.25% në vit dhe përqindja e popullsisë së moshës 65 vjeç u rrit nga 10.6% në 14% të totalit të popullsisë. Nga ana tjetër, vendi ynë përballet me mangësitë më dha të shërbimeve dhe investimeve në sektorët e shëndetësisë, arsimit, kujdesit social dhe sistemeve të mbrojtjes sociale, vënë duke OBSH. Në sektorin shëndetësor sfida mbeten vdekshmëria neonatale dhe keqëshqyerja. Gratë egjiptiane dhe gratë që jetojnë në zonat rurale dhe të thella në Shqipëri vazhdojnë të kenë akses të kufizuar në kujdesin shëndetësor parësor dhe shërbimet e kujdesit shëndetësor seksual dhe riprodhues. Vendi ynë rendit identitetin ndër 37 vende në Europë për numrin e vdekjeve nga aksidentet rrugore në raport me popullsinë. Të dhënat i përkasin vitin 2020 dhe janë rezultuar i kryqëzimit të shifrave të Eurostat për Bashkimin Evropian. Sipas të dhënave të publikuara nga Instat dhe për llogaritjet e monitor në vitin 2020, Shqipëria kishte 63.9 vdekje për 1 milion banorë nga aksidentet rrugore, nga 43 që ishte mesatarja për vendet e Bashkimit Evropian sipas Eurostat. Më pak aksidente në rajon gjatë 2020-s janë regjistruar në Kosovë me 43 humbje jetë për milion banor, po ajsa dhe norma mesatare e Bashkimit Evropian. Respektimi i sinjalistikës rrugore nga drejtuesit e mjeteve dhe komësorët, faktori njerëji, fushata ndërgjegjësuese dhe legjislacioni i ashpërcuar duket se kanë rezultuar pozitiv në mbrojtjet e jetës për shqiptarët e Kosovës. Në vlerë absolute numri i vdekjeve nga aksidentet gjatë 2020-s në Shqipëri ishte 181. Krahasuar me vitet e tjera, këto shifra janë tetë të reduktuara si rrjedhje e kufizimit të qarkullimit nga COVID-19. Në fakt, vendet e rajonit kryesojnë renditet për numrin më të lartë të vdekjeve të shkaktuar nga aksidente në rrugë. Në vend të parë renditet Rumania, ku sipas të dhënave statistikore për 2020-ën kishte 85 vdekje për çdo 1 milion banor. Ndjekur nga Malezia në vendin e dytë me 77, Serbia në vend të katërt me 71 dhe Bullgaria me 67. Në vende fqinje si Italia dhe Greqia, norma e vdekjeve nga aksidente gjatë 2020-ës për llogaritë të jetë përkatësisht 40 dhe 54 sipas Eurostat. Tymi bardh në Bruxelles, Kosova dhe Serbia arrin marrëveshje për targat. Kryediplomati Europian Josep Borrell ka deklaruar se Kosova dhe Serbia, në ndërmjetësimin e Bashkimit Europian, kanë arritur marrëveshje për targat ilegale serbe. Borrell sqaroi se Kosova do të jap fund veprimeve të mëtejshme të lidhura me riregjistrimin e makinave, kurse Serbia nuk do të lëshojë më targat të makinave me emra të qyteteve të Kosovës. Negociatat janë zhvilluar në Bruxelles mes të dërguarve të BE-s për dialogun Miroslav Lajçak dhe krye negociatorëve të Kosovës dhe Serbisë, përkatësisht Besnik Bislimi dhe Petar Petković. Bislimi ka thënë se pas marrëveshjes së 23 nëntorit, duhet të vazhdojnë bisedimet intensive për sa i përket propozimit të BE-s i përkrahur nga Gjermania dhe Franca për normalizim të plotë të marrëdhënieve. Në Prishtinë, presidenti Vjosa Osmani ka falendëruar ambasadën amerikane në Kosovë për angazhimin e saj në arritjen e marrëveshjes për targat, edhe pse më herët ajo edhe Kurti deri në kryen e qësi kishin kundështuar propozimin e SBA-s për shtyrjen e afatit. Pas dështimit në tavolinën e parë në Bruxelles, sërish me kërkesë të Shteteve të Bashkuara, Albin Kurti e shtyu për 48 orë zbatimin e fazës së dytë të vendimit për konvertimin e targave. Takimi në Bruxelles u zhvillua vetëm 2 ditë pas takimit që rezultoi pa marrëveshje mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Vučić, lidhur me çështjen e targave. Për analistë të ndryshëm në Kosovë, e ashtu quajtura marrëveshje për targat nuk është gjë tjetër veç tërheqje Albin Kurtit, pasi e vuri vendin në një pozitë të vështirë me gjithë perëndimin. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti kërkoi që plani i Francës dhe Gjermanisë për krahur nga Bashkimi Evropian të vendoset në Tryez një orë më parë. Ky plan, sipas raportimeve, është një propozim për zgjedhjen e mosmarrveshjes mes Kosovës dhe Serbisë. Nuk është akoma koha për ambicie të vogla, është koha për hapa të mëdhenj, tha Kurti në një konferencë për mediat pas mbledhjes së qeverisë. Ai tha se arsyeja kryesore pse kishte shkuar në Bruxelles të hënën ishte nisja e diskutimit për marrëveshjen finale mbi planin franko-gjerman dhe jo diskutimi për targat. Sipas tij, marrëveshja ligjërisht
ishte obligueshme mes Kosovës dhe Serbisë, ishte pjesë e ftesës së BE-s, por që më pas u braktis dhe u kalua vetëm të çështja aktuale. Më herët zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi ka thënë se propozimi franko-gjerman parashes zgjedhjet e konteksteve në dy faza, ku një pjesë e madhe e konteksteve do të zgjidheshin tani, kurse një pjesë shumë e vogël që ata thonë se është 1% do të liheshin për një periudhë të mëvonshme. Në tetor presidenti serb Aleksandar Vučić deklaroi se Franca dhe Gjermania kanë propozuar që Serbia të lejojë që Kosova të antarësohet në organizata dhe institucione ndërkombëtare, përfshirë edhe në Kombet e Bashkuara, në këmbim të një antarësimi të shpejtë të Serbisë në Bashkimin Evropian. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se marrëveshja e arritur në Bruxelles mes Kosovës dhe Serbisë për targa është një fitore e vogël taktike që do na çojë në presion edhe më të madh. Një ditë më parë, më 23 nëntor, delegacionet e Serbisë dhe Kosovës arritën një marrëveshje për targat e lëshuara nga Serbia për qytetet e Kosovës. Kryet diplomati evropian Josep Borrell ka thënë se Kosova do të japë fund veprimeve të mëtejme të lidhura me regjistrimin e makinave, derisa Serbia nuk do të lëshojë më targat të makinave me emra të qyteteve të Kosovës. Në konferencë për media, Vučić thatë se targat KM do të mbeten dhe do mbijetojnë derisa negociatat janë duke vazhduar. Vučić po ashtu tha se përfaqësuesit serb janë të gatshëm të kthehen në institucionet e Kosovës pasi të formohet asociacioni i komunave në shumicë serbe. Për formimin e asociacionit është duke rënë dakord me marrëveshjen e Brukselit të vitit 2013 ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, por kryeministri aktual i Kosovës Albin Kurti beson se komunat nuk mund të organizohen sipas parimeve etnike. Presidenti i Serbisë shtoi se është rëndësishme që në Bruksel është theksuar domosdoshmëria e përmbushjes e marrëveshjeve të mëparshme. Vučić përsëriti se Serbia nuk do ta pranojë antarësimin e Kosovës në Kombet e Bashkuara dhe se zyrtarët serb nuk duan ta diskutojnë me këtë. Ne nuk e duam Kosovën në OKB dhe çfarë do na bëni atëherë, na bombardoni, na kërcenoni me sanksione, tha ai. Ai shtoi se Beogradi nuk është i interesuar për njohje reciproke me Prishtinën. Parlamenti Evropian ka miratuar rezolutën për strategjinë e re të zgjerimit të Bashkimit Evropian, në të cilin propozohen ndryshime drastike në qasjen e BE-s ndaj zgjerimit. Propozohet heqja dorë nga votimi me konsensus dhe marrja e vendimeve me shumicë të kualifikuar. Po ashtu kërkohet që viti 2030 të jetë afati i fundit për përmbylljen e negociatave për antarësim dhe përmendet që procesi i zgjerimit nuk ka alternativë. Mes të tjera është në rezolut përmendet që kredibiliteti procesit zgjerimit dhe i gjithë BE-s është dëmtuar me raste pasi disa vende antare kanë shfrytëzuar interesat e tyre nacionale për të bllokuar procesin e zgjerimit. Kjo gjë sipas raportit ka krijuar hapësirë për shtrirjen e ndikimit të Rusisë dhe Kinës dhe faktorëve të tjerë të dëmshëm në rajon. Gjithashtu në rezolut thuhet se vendosja e sanksioneve ndaj Rusisë është kusht për vazhdimin e negociatave me Serbinë për antarësim në bllokun evropian. Në rezolut përmendet dhe nevoja për përparim në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë drejt një marrëveshje gjithëpërfshirëse, ashtu që të dyja vende të avancojnë në rrugën drejt BE-s. Sipas rezolutës, Parlamentit Evropian i kërkohet që vendet kandidate të shpërblehen për përmbushjet kritereve dhe të ndëshkohen për mungesë përparimi. Rusia është shtet sponsorizues i terrorizmit. Kjo është përmbajtja e rezolutës së votuar me shumicë dërmuese, 494 vota pro, 58 kundër dhe 44 abstenime, nga 596 të pranishëm, nga seanca plenare e Parlamentit Evropian në Strasburg. Sipas eurodeputetëve, bombardimet dhe sulmet ruse në Ukrainë kundër civilëve do të klasifikohen si akte terroriste të Moskës. Përveç këtij etiketimi, deputetët po kërkojnë edhe nga Komisioni Evropian dhe Këshilli që të veprojnë më me vendosmëri ndaj Kremlinit. I kërkojmë Komisionit dhe Këshillit të zhvillojnë instrumenta të veçanta ligjor, sepse për momentin Bashkimi Evropian nuk ka legjislacion të ngjashëm me atë të amerikanëve, të cilët kanë një ligj të veçantë për përcaktimin e shteteve që sponsorizojnë terrorizmin, shpjegoi eurodeputeti ish kryeministri i Lituanisë Andrius Kabilius. Votimi mund të hapë rrugën që presidenti Vladimir Putin dhe qeveria e tij të jenë përgjegjëse për çdo krim lufte, por jo të gjithë janë në favor të etiketimit të Rusisë në këtë mënyrë. Për shembull, deputeti hungarez, qeveria e cilit është një nga të paktat ende pro-Putinit në Europë, argumenton se vëmendja duhet përqendrohet në përfundimin e luftës. Eurodeputetët gjithashtu bën thirrje qeverive të BE-s që të përshpejtojnë procesin e përfundimit të një raundi të ri sanksionesh kundër Kremlinit, por votimi nuk është detyrues, që do të thotë se shtetet anëtare mund të zgjedhin nëse do ta injorojnë apo jo. Rusia vazhdon bombardimet mbi Ukrainë. Këtë herë objekti që u goditi ishte një maternitet pranë qytetit të Zaporizhia.
Si pas burimeve lokale, një i përsëlindur vetëm 2 ditësh, është vrarë ndërsa nëna e tij ka marrë plagë. Pas asaj që ndodhi, presidenti Vladimir Zelenski akuzoi Moskën se vazhdoi të përdorte terrorin dhe vrasjet për të arritur qëllimet. Ndërkohë, Kremlini ka denoncuar bastisjet e forcave të sigurisë ukrainase në strofkën e spionëve të manastirit historik të shpellave në Kiev, si një aksion lufte kundër ortodoksëve rus. Gjithashtu në Zaporizhia, Ukraina si akuzojnë ruset se kanë sulmuar një autokolon humanitare. Në rajon, situata është ende kritike rreth termocentralit bërthamor. Për këtë arsye, drejtori përgjithshëm i Agjencisë Kombëtare të Energjisë Atomike takoi në Stamboll një delegacion rus të kryesuar nga drejtori i përgjithshëm i Rosatom. 10 emigrant vdiqën në tornë në kaluar pasi varka e tyre u mbyt në kanal rrugës për në Mbretërinë e Bashkuar nga Franca. Provat e reja tregojnë se si rojet bregdetare franceze nuk u përgjigjën thirrjeve për ndihmë të një varke me 33 emigrant që po mbytin në kanalin e La Manche-t. Në një varkë plot me emigrant, vetëm 2 persona mbijetuan fatkeqësisë. Sipas BBC, varka me emigrant po luante rolin në një top ping-pongu midis dy shteteve Francë dhe Angli. Rojet bregdetare të Francës, ndonëse me kërkesë specifike nga Britania, nuk dërguan kur ndihmë në vendngjarje për shpëtimin e emigrantëve nga mbytja. Të dhënat që disponon BBC tregon se si një operator po talle me emigrantin pas ndërprerjes së linjës duke i thënë se nëse nuk e dëgjon, atëherë nuk do të shpëtohet, madje duke u shprehur se nuk është faji i tyre që ata ndodhen në vështirësi dhe vendosën të largoheshin. BBC sugjeron gjithashtu se një varkë tjetër që po kalonte pranë vendit të ngjarjes atë natë u kthye mbrapsht nga operatorët francez pasi u ofrua të ndërhynte. Afganët po u japin fëmijëve të urritur ilaçe qetësuese. Tronditse është se disa të tjerë kanë shitur vajzat dhe organet e tyre për të mbijetuar. BBC raporton se që kur talebanët morën pushtetin dhe fondet u ngrinë, ky është dimri i dytë që miliona njerëz po vuajnë për mungesën e ushqimit. Fëmijët tan vazhdojnë të qajnë dhe ata nuk flen. Ne nuk kemi ushqim, kështu që shkojmë në farmaci, marrim tableta dhe u japim fëmijëve që të ndihen si të përgjumur, tha Abdul Waham. Banorët të pyetur nga BBC shprehen se të gjithë u japin fëmijëve të tyre ilaçe qetësuese për t'i vendosur në gjumë. Mjekët thonë ilaçet që u jepen fëmijëve të vegjël që nuk marrin ushqimin e duhur, ilaçet e tilla mund të shkaktojnë dëmtime të mëlçisë, së bashku me një sër problemesh të tjera si lodhja kronike, gjumi dhe shqegullime të sjelljes. OKB-ja ka thënë se një katastrofë humanitare po shpaloset tani në Afganistan, ku do njerëzit janë të detyruar të marrin masa ekstreme për të shpëtuar familjet e tyre nga uria. Amar është 20 vjeç dhe i ushtrua një operacion i përheqjen e veshkës 3 muaj më parë, i cili mori rreth $3,100, shumica e të cilave u përdorën për të paguar borxhet që kishte marrë UA për të bler ushqime për familjen e tij. Shitja organeve përpara nuk është asgjë e re në Afganistan, e cila ka ndodhur edhe para se talebanët të merrin pushtetin.